nga lojtarë që mendojnë që janë të fortë. Shqipja e Gani Germia nuk I marrin seriozisht banorët. Shqipja dhe Ganiu kanë komentuar për lojën e banorëve të tjerë. Ka lojtarë që nuk I do mendja se janë të fortë, ka thënë Shqipja. Ndërsa Ganiu tha, të gjithë rrëzohen nga një lartësi, po këta në këtë pikë të rafshit nuk e mbajnë këmbët. Për më shumë detaje, sigurisht që këto kanë qenë ndërmët pëlqyrit e momentit, por për më tepër pa diskutim të reja, do tjetë në prime-in e radhës, ku do të shohim se çfar surpriza është ka rezervuar vëllai madh dhe cili do tjetë I larguar I radhës.